Mëngjes, mirë se vini në Vila 24. Ju urojmë një ditë të bukur sot. Mirëmëngjesi edhe një ditë të bukur, një fundjavë të bukur me festa. Dhe me tryezën plot. Me tryezën plot. Meqense jemi në këmbin e kuzhinës, edhe sot do të vinë propozime të shkëlqyera nga Ida. Ju sjellim në vëmendje receta të cilat ju i doni shumë me ndonjë prekje të vogël ose receta shumë origjinale të cilat Ida i eksperimenton, i krijon, dhe kur ato janë në më të mirën e shijes edhe të dukjes, i sjell edhe për ju. Atëherë, sot Bruna, do të përgatisim dy receta të cilat janë njëra tradicionale shqiptare dhe njëra tradicionale greke, ortodokse, e bëjnë edhe në Shqipëri, që është supa magjirica. E qajnë në gjirokastër. Dhe, apo të tregojm, nuk e kam ngrënë, të them të drejtën. Të gënjejm, nuk e kam ngrënë. E bëj të gjirokastër, kam ngrënë qifshi, kam ngrënë të gjërat e tjera. Por në magjirica jo, dhe nuk është se kam gatuar shumë shpesh. Edhe në Korçë. Në një dy herë e kam bërë. E gatuajnë shumë. Po kush është arsyeja pse hahet magjirica për Pashk? Pra ja do ta them. Atëherë. Gjatë kreshmës që mbajnë besimtarët ortodoks, nuk konsumojnë mish, nuk konsumojnë gjërat të cilat kanë prijardhjen e gjak, nga gjaku. Që do të thotë as peshk, sepse peshku ka gjak, por karkaleca, sepje, kalamar, konsumojnë sepse nuk kanë gjak. As vezët nuk konsumojnë. As vezët sepse vinë nga pula, as qumshti sepse vinë nga bagëtit. Kështu që, do më thënë, i kanë munges, kryesisht mishin. Dhe javën e madhe që është kjo java tani, ka shumë ose dhe gjatë gjithë kreshmës kanë shumë që nuk kanë as vaj në ullirit. Dhe nga që mbajnë agjerojnë, ka nevoj për të ngrënë diçka të fort. Dhe e nisin në datën, do me thënë, të shtunën në dark, në 12 natës, pasi trokasin vezë dhe konsumojnë vezën, pas taj konsumojnë edhe magjirica. Do me thënë, është ushqimi parë që hahet të duke gdhirë dita e djelë. Dhe është një ushqim goxha i pasur, edhe që ju sjell edhe njëherë në tryezë, ato produkte që i kanë patur në munges gjatë periudës së kreshmës. Tani, përgatitet, magjirica përgatitet me të brëndshme qingji, dhe këtu kam vërtet të brëndshme të qingji, sepse i bleva dje. Kam mëlçin, kam shpretkën, kam zemrën, kam edhe veshkën që ishte në mes të dhjamit fiks, dhe në hapë, ishte... Po, e largove dhjamit. E hoqëm dhjamit, sigurisht, edhe mbajtë në bilet para 5 minuta është bëra këtë. Dhe i kam bërë në copza, i kam larë mirë, i shplava mirë, sepse duhen shplarë që t'i ki gjaku dhe gjithat të tjerat, edhe i shplava një 5 minuta. Dhe tani këtu jam duke skuqur dy qepë të cilat i kam prerë në kubik. Dhe qepë do të skuqen, po skuqen në bolshëm se duan vaj ullirë nga që u thasha, ju mungesa vaj të ullirë, plus që është një supë e cila përgatitet për shumë persona. Dhe këtu do të skuqet qepa mirë deri sa të bëhet e të i dukshme dhe të zbute totalisht dhe pastaj do të shtojmë të brendshmet që i kam këtu. Janë fix, të më thënë, si që thash, është mëlqia, janë të brendshmet të tamam të një qingji. Dhe pasi të skuqen edhe mëlqit, do t'i shuaj. Këtu kam gjysmë gotë e verë, po, kam pak verë, do t'i shtoj verën, sa ta avulloj vera, dhe pastaj do të shtoj kam qep të njoma. Kam salat jeshile që të tash, salata jeshile që ne përgatitëm. Ty të pëlqeu shumë atë ditë që të pëlqeu, po, sepse ne përgatitëm gjatë javës atë recetën tjetër që kishte lakrë në këtë salatën jeshile dhe na pëlqeu shumë të gjithve. Që salata jeshile është shumë e mirë edhe në gatim. Do t'ja shtojmë supës. Po. Doja të shtoja me qenë se e kam provuar dhe më ka pëlqyer shumë. Byrek me salat jeshile. Byrek me, e ke provuar dhe byrekun. Po, e kam provuar. Do t'a bëjmë edhe byrekun, do në të ma tregoj Bruna. Dhe pas taj do të shtoj edhe orizin dhe do t'a lëj që të zjej dhe do të bëjmë lidhjen me vez dhe limon, që është ajo lidhja që ty të pëlqen shumë dhe do të rahim veç të bardha dersa të bën shkum, pas taj do të shtoj, do t'i rahim mirë, do më në shkum, kam fjallën, do t'i rahim me dorë që të jenë
të raura mirë dhe pastaj do t'i shtoj dhe të verdhat, lëngun e limonit dhe do të marr lëng nga supa dhe do të bëj lidhjen. Që ta mos është pritet. I gjithë procesi dhe kam kopër këtu poshtëm dhe do t'i shtoj dhe kopër sepse kopra jep atë aromën e mirë duke qenë se ne kemi dhe të brëndshmet e qingjithë. Edhe është erza që qëndron më mirë në këtë recet. Ndërkohë grafikisht ne i shohim të gjithë përbërësit njëri pas tjetrit, çfarë nevojitet për të përgatitur magjerica. Mërçi qingji, 2 qep të mëdha, 100 ml vaj ulliri, 50 ml vere bardh, 1 tuf qep të njoma, 1 tuf sallat jeshile, 1 tuf kopër, 100 g oriz, krip, piper, lëngun e 2 limonave dhe 2 kokra vez. Me këta përbërës, sot Ida do të gatuaj magjerica të shkëlqyera. Një supë që juftojmë ta gatuani edhe ju në shtëpit tuaj, ndoshta do ta përgatisin besimtarët ortodoks, por nuk ka kufizime. Shia jo, nuk ka kufizime, kështu që kushdo nga ju. Mishin e qingjit ne kemi dhe traditë, jo vetëm si po pra të preferuar, jo vetëm besimtarët ortodoks, por të gjithë. Dhe sidomos në hell e kemi. Kështu që kjo është një supë që mund të përgatitet nga të gjithë dhe ne të brëndshmet si popull le të themi, i kemi shumë qejf. Unë e para, edhe pastaj gjithë të tjerë dhe shikoj dhe kur bëj ndonjë recetë që përdor mërçi, që bëra ato mërçit me qep nëse mban mend, do të thënë ishte u pëlqyer shumë sa që fillua, po më dërgoni foto që e përgatita. Dhe tani këtu kam shtuar mëlçit, do t'i lëm që të skuqen dhe do t'i shuaj me verë, pastaj do t'i shtoj qepën dhe më vonë do t'i shtoj dhe salatën se nuk dua që të gatuhet shumë e drejtë. Dhe nga ana tjetër, Bruna, një moment, ndërkohë shohim të gjithë përbërësit që Ida ka vendosur përpara për të përgatitur ëmbëlsirë. Po, dhe këtu, Bruna, po, ëmbëlsirë, dhe çfarë ëmbëlsirë do të bëjmë sot? Do të bëjmë pasta të sy. Ua! Po, duke qenë se unë i bëra dhe ty të pëlqeu, po, i bëra dhe u preferuan shumë, po i sjell edhe këtu në emision dhe më pyetën për atë të bardhën, pse nuk ja kisha bërë, sepse kur i bëra vet, i vendosa vetëm reçelin lart, nuk ja vure të bardhën, dhe do t'rregojmë domethënë se çfarë është, si është e bardha dhe si bëhet, që është vez e rrahur mirë, që i vendoset lart dhe vendoset pastaj edhe reçeli dhe krijon atë tamam si sy. Atëherë këtu kam vezët bashkë me sheqerin, të cilat duhet i rrahim mirë dhe t'i rrahim derisa sheqeri të tretet. Është një recetë shumë e thjeshtë, të cilën mund ta përgatisni shumë kollaj në shtëpi dhe vërtet është ajo shija nostalgjike. Mua më pëlqyen më shumë se sa ato pastat me sheqer të kuq lart. Pra, të them të drejtën. Po, pastat peslekshe. Po, peslekshet. Kuleçet peslekshe. Kuzhinetat. I granazhet. I përmendëm të gjithë emrat sot. Dhe sa të skuqet mëlçia ndaj që do dhe pak kohë, po rrahim këtu vezët me temperaturë me shpejtësi të ulët, që mos të bëjmë dhe apo shumë, jo, të njëshi e kam. Të njëshi duhet të tretet mirë sheqeri dhe pastaj do të shtojmë këtu me radhë gjalpin, do të shtojmë mjalt, 3 lugë gjelle mjalt, e kemi dhe recetën dhe mielin e kemi në varësi të vezëve. Nëse vezët janë shumë të mëdha, 500-550 gram miell varet, 2 lugë plur pjekës, mund t'i shtoni dhe 1 lugë të vogël sot, të prerë me sot, por mund t'i bëni dhe me plur pjekës. Do preferoja më shumë plurin pjekës, sepse i thënë më mirë dhe nuk ndihet ajo era e sotës që... Kështu tham edhe për ingranazhet. Ingranazhet. Por unë këtë pasta të sy bëra në fakt me sot dhe nuk u ndje fare. Do të thonë dolën shumë më të mira se sa kuleçët. Po kjo është më preferencë. Shumë, e rëndësishme është që ne të sjellim në vëmendje një larmi recetash dhe pastaj gjithë secili e gjen shijen apo kujtimet që e lidhin, se ndonjëherë të lidhin edhe ca kujtime të ëmbla me një recetë të caktuar, për këtë arsye të pëlqen që ta gatuash në shtëpi për të rjetuar edhe njëherë ato atmosferën e bukur apo për të kujtuar një person të dashur që e gatuante shkëlqyeshëm këtë recetë. Jam e lumtur për efektin që kanë propozimet që ne sjellim nga Villa 24. Ju
i sillni edhe një herë në vëmendje, entuziazmoheni, i gatuani në shtëpi tuaja dhe na konfirmoni përmes fotove të ndryshme, duke na treguar se i keni gatuar në shtëpi. Dhe ky është qëllimi ynë, që të sillim në vëmendje ato receta që ju do t'i gatuani. Dhe bukën e Pashkës, sepse un ajo është një recetë shumë e gjatë që është rreth, më thënë, nëse e marim nga celulari, ajo është tre faqe, tre screenshot që i bëra, sepse është, do me thënë, pak e vështirë për të vendosur në një postim, le tem, në një postim në Instagram, dhe unë bëra share, shpërndava linkun e emisionit, që të futesh në të shikoni në YouTube, dhe dje më kanë sjellë pa fund, që kishin përgatitur bukën e Pashkës, përpara se ta bëjam video. Ah, jam shumë e lumtur. Në fakt ishte mënyra më e shpejtë dhe mund të konfirmoj se është mënyra më e shishme apo produkti përfundimtar më i shishëm që un realisht kam provuar. Është vërtet edhe është një recetë shumë e mirë, shumë e suksesshme, nuk them suksesi im, por e suksesshme të nderon. Pikërisht, tek rezultati. Tek rezultati. Dhe këtu tani do të shtojmë verën. Dhe do të presim sa të avulloj alkoli. Edhe verën, vera e ndimon jep atë shien, më thënë, atë shien e athët që ka vera, po, pak është. Po, më duke sikur edhe largon pak aromën e të brëndshmeve të qingjit në këtë rast. Largon pak aromën, e vërtet, sa të avulloj alkoli, dhe ne do të shtojmë këtu një tuf qep. Aha, tani është momenti të shtojmë edhe qepët e njoma. Të cilat gatuhen shumë shpejt, se sa qepët e fata. Dhe besoj, gjatë publiciteti do t'jetë zjerë edhe orizi dhe do t'jemi gati. Dhe sa po të më thëmë pa përfunduar akoma orizi, unë do t'i shtoj edhe tufën pa. Orizin do t'a shtosh dhe do t'a ka vërdisësh njëherë me jokun që kanë veta, apo do t'i shtosh ujin të marrë një valë, pastaj orizin? Po, do t'i shtoj ujin të marrë pak një valë, po. Varianti po e the fikë si qishte. Sikur të kishe lexuar recetën. Po, recetën nuk e kam lexuar, po edhe unë, si zonjat që na shohin, më duhet të përvesh mëngët, edhe të gatuaj, edhe kjo është rradha e punës. Ose njëra, ose tjetra në recetat të ndryshme. Ke një familje, kështu që kushdo që ka një familje, duhet edhe të gatuaj, plus që Bruna si pëlqen gatimi, edhe plus që Bruna është dhe nga përmeti. Ka të bëj shumë. Të temi atë që është për të tënë. Do të kalojmë edhe një herë të receta e ëmbël? Po, të receta e ëmbël. Ida, si një flutur në kuzhinë, sa mbije, sa kthej. Tu. Në mjapë është një se i ka të lugët të ndej, lugën e kja aty. Me një herë. Tani? Do t'i shtojmë mjaltin, gjalpin. Mjaltin. Po. Dhe ja, kështu edhe mjalti, nuk duhet që mjalti të mbetet poshtë në fund të tasit. Duhet të tretet mirë, prandaj merë kohën e ti. Do me thënë, ne nisëm me sheqerin edhe me vezët. Po, dhe pastaj shtuam. Pastaj shtuam mjaltin të tretin dhe tani shtuam dhe gjaltin. 4 përbërës që po i rahim bashkë për të marrë një konsistencë goxha kremoze. Do të gatuajmë sot pasta të syrë. Ja, kështu. E shikon, është konsistenca perfekte. Në këtë form, ne mbaruam me rahjen dhe me njëherë do të kalojmë tek o lëkaq. Pastaj e sheh nëse të duhet edhe pak miell ose të shtosh e të heqësh sipas nevojës. Ja të shohim një herë këtu brenda se si përgatiten pastat. Sot kemi miellin Ola që është për çdo përdorim. Dhe është i përshtatshëm për të përgatitur çdo recetë. Mendoj se mielli Ola është mielli me të cilin gatuhet në çdo familje shqiptare. Ka një rezultat të shkëlqyer nëse gatuan me të si për ëmbëlsira, ashtu edhe në recetat të kripura. Edhe në byrek, në çdo gatim. Pikërisht. Ja. Ups. Është ai mielli i sigurt që harrova këtë, Bruna. Lurin pjekës. Lurin pjekës. Ti duhet ja kisha shtuar miellit. Por që ne jemi në fazën që nuk kemi bërë akoma trazimin, kështu që ai do të shkojë kudo. Pikërisht. Pasi të realizojmë këtë mas të brumit,
Do të pushoj pak? Do të pushoj pak brumit, po. Do të pushoj pak. Dhe kur të pushoj, ne do të hapim. Kemi atë formën që është kështu me ato si lule. Po. Dhe do t'i presim, do hapim një pet me trash si sa gishti. Dhe do t'i presim atë, do t'ra vezën unë, do t'a bish kumë të bardhën. Dhe do t'i vendos, do t'i lujmë nga lartë këto me të bardhën, me të verdhën e vezës. Pas do hap një, do t'a shpoj pak me gisht, aty do vendos të bardhën e vezës. Pra do t'kryosh një shtratë të vogël për të vendosur të bardhën, pak të bardhë vezë dhe pak reçeli, reçel fiku ka marrë. Ke bërë shumë mirë se unë e kam preferuar. Kështu që sot, po imagjinica do ham. Por nuk mund të vendos një reçelin tuaj të preferuar. Po kryesisht do ham sot ne. Me siguri. Po reçeli që i vendose si për kryesisht, ky ka qenë duket i fikut. Po, fiku. Mos jam e gabuar. Është, shiko, se nuk, e kujtoj mirë në fakt. Unë them që reçeli fikut është reçeli që na karakterizon, domethënë është reçeli jonë. Është reçeli jonë. Fantastike. I fikut më ka pëlqyer gjithmonë më shumë nga të gjithë. Edhe ne edhe si kur t'ishtë me qërshi, Ida në këtë ras do t'a silte me reçel fiku. Ida edhe fruti preferuar fiku për ne. Do dhe pak miell këtu, sepse nuk është... Po mirë, do t'i shtojmë, dal nga dal, merë kohën e mjaftueshme për të realizuar konsistencën e duhur të brumit dhe do t'a lëmë që të pushoj. Kur të kthehemi, hap pas hapi, do ju tregojmë në detaje se si të përgatisni pasta sy dhe magjirica. Moti i kësa jave ka shkaktuar tek shumë prej nesh, ndoshta dhimbje koke për shkak të ngjyrës gri e zymtësis. Prisnim që të kishte edhe diell ose rreshje shiu që të ishin të ndjeshme, por thuaj se nuk ka qenë as njëra as tjetra. Do të lidhemi me njëherë me Meteoalp. Hakil Osmani do të nga tregoj se si parashikohet të jetë fundjava dhe java në vijim. Hakil, për shëndetje dhe ditë mbarë. Për shëndetje, ditë mbarë dhe ju. Mirë se vjen në Vila 24 me informacionin kaq shumë të dobishëm mbi motin. Në fakt, do doja të thoja që dita e sotme mbetet me këtë mot të vranët i cili pritet që vranësira ati zhvilloj në orët e mesditës dhe pasdites duke sjellë rreshje shiu për fatëmi në zonat veriore dhe pjesërisht zonat qendrore dhe jugore ku pritet në qendër dhe jug të kemi vetëm momente me pika shiu, ndërsa në zonat veriore dhe veri perëndimore pritet që herë pas here të kemi dhe rebeshe afat shkurtra shiu. Për fatë mirë, kemi një ndryshim të motit gjatë kësaj fundjave, duke bërë që vetëm paraditja e ditës shtunë të ketë prezente vranësira dhe më të dukshme mbeten këto në zonat veriore, duke krijuar momente me pika shiu, ndërsa zonat jugore do të mbeten kryesisht në dominimin e këtjellimeve dhe kalimeve të pakta të vranësirave. Orët e pas ditës së ditës shtunë dhe mbrëmja, sjellin përmirësim të dukshëm të kushteve të motit edhe në zonat veriore dhe qendrore duke bërë që të rikthehen këtjellimet pas një kohe relativisht të gjatë në vendin tonë. Këto këtjellime në fakt do të jenë bizotëruese edhe gjatë ditës së diel, por her pas herë do të kemi të kalime të pakta të vranësirave, nuk do të mungojnë edhe gjatë ditës së diel. Pra, edhe ditën e diel do të jemi pak a shumë si dita e sotme, apo jo? Jo, do të kemi dominim të këtjellimeve. Intensiteti i vranësirave? Jo, kemi më tepër këtjellime. Po, do të kemi më tepër këtjellime gjatë fundjavës, e diela do të ketë akoma më shumë orë me diell në vendin tonë, por her pas here do të kemi këto kalime të pakta të vranësirave, nuk do të sjellin rreshje, por që do të jenë prezente kryesisht më të dukshme mbeten përgjatë shtrirjes lindore, ndërsa zonat bregdetare dhe të ulta duke përfshirë kryeqytetin, pritet të kenë më shumë orë me diell. Si do të jetë java tjetër? Për sa i përket javës tjetër, të paktën deri ditën e premte, mbetemi në mbizotërimin e motit të qëndrueshëm, të cili do të bëjë që të kemi dominim të këtjellimeve, këtjellime të cilat do të jenë më të dukshme, këto mbeten në zonat perëndimore dhe zonat e ulta, ndërsa në zonat malore do të kemi këto kalime të pakta të vranësirave ku gjatë ditës së hënë pritet të krijojë dhe mundësi për momente të pakta me pika shiu në zonat veriore dhe juglindore. Për sa i përket temperaturave të ajrit, në fakt, mëngjesi i sotëm ka regjistruar vlerën deri në 4 gradë Celsius në zonat malore, maksimume të pritet të ngjiten deri në vlerat 23 gradë Celsius. Dita e nesërme sjell një rënje të lehtë të tyre duke bërë që maksimume të zbresin edhe në 21 gradë Celsius në ulëtësirën perëndimore. Për fatëmi, ndryshon ditën e diel kjo situatë duke bërë që maksimume të ngjiten edhe në 24 gradë Celsius në ulëtësirën perëndimore. Jo vetëm në ulëtësirën perëndimore, por edhe në zonat malore do të kemi rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që maksimume të ngjiten edhe në 18 gradë Celsius.
Në përgjithësi ishim mësuar që në këtë periudhë të vitit temperaturat ishin relativisht të larta edhe të shkëlqente dielli. Duket se prandaj nuk po mësohemi dot me temperaturat dhe prezencën e vranësirave këto ditë. Në fakt keni të drejtë pasi të paktën këto 5 vitet e fundit pranverat kanë qenë me temperatura shumë të larta sa vlerat normale dhe rreshtjet e qiellit kanë qenë shumë pak prezente. Në fakt, ky prill siç është parashikuar, është një prill më normal, duke bërë që të kemi rreshtjet prezente në pjesën e parë të tij, kemi patë rreshtje me sasira më të shumta ndërsa 15 ditë që dytë, siç është parashikuar, ka patur vranësira të shpeshta, të cilat kanë sjellë rreshtje të pakta. Për sa i përket temperaturave të ajrit, në fakt mbetet në shumë pranë vlerave normale, për fat të mirë, doja të thoja që java që vjen, vjen rritja temperaturave të ajrit duke bërë që të ngjiten edhe mbi 25 gradë Celsius temperaturat e ajrit në orët e mesditës. E po, dal nga dal, po vjen maj, kështu që duhet të presim edhe rritjen e temperaturave. Hakil, të falenderoj shumë për informacionin. Falemderit ju. Fundjavë të këndshme, fundjavë të bukur. Me njëherë, kalojmë në këndin e kuzhinës, ku Ida Duararta, diçka po gatuan. Dhe, në çpik jemi, Ida? Jemi në pikën që kam shtuar dhe orizin, dhe orizi po thuaj se ka zjerë. E shikojmë që supa është bërë fantastike. Fantastike duket vërtet, edhe qepët e njoma janë zbutur, gjithashtu. Po, janë zjerë, totalisht tani. Të gatuhet orizi, tani po i shton aromën e mirë të koprit. Edhe sallatën jeshile. Sallatën jeshile. E cila në receta të ndryshme është e shkëlqyer. Ashtu si që nuk e keni menduar ndo njëherë. Sigurisht që shumë mirë ta konsumojmë në salat, por edhe në recetat të ndryshme, i jep një shije të shkëlqyer. Kështu që nuk ka arsye të mos e përfshim në të. Sa të zbutet pak? Kjo është recet të cilën ti e ke provuar në Greqi? Po, po. Me salatën jeshile? Me salatë jeshile. E gatuaj shumë salatën jeshile dhe të tash që përdoret për të bërë frikasen. Të marë pak ujë, të shtoj pak ujë dhe erda. Po, ka nevojë edhe për pak ujë, ndërko, ju sillim edhe njëherë në vëmendje të gjithë përbërësit me të cilët Ida po gatuan magjerica, mëlçiqingji, 2 qep të mëdha, 100 ml, 50 ml vere bardh, një tuf qep të njoma, një tuf salat jeshile, një tuf kopër, 100 gram oriz, krip, piper, lëngun e 2 limonave dhe 2 kokra vez. Tani na kanë mbetur pa shtuar 2 përbërësit e fundit që është lëngu i limonit dhe veza për të bërë atë lidhjen edhe jep një ngjyrë shumë të bukur uniforme të gjithë supës magjerica që Ida po gatuan sot. Nga ana tjetër, po përgatisim pasta sy, një recet tjetër nostalgji që Ida e risjell në vëmendje, kjo sepse zonjat që na ndjekin nga shtëpia kanë dëshirën t'i shijojnë edhe njëherë, pse jo, po risjellin edhe një përbe mbesave të përgatitur këtë recet të cilën e kanë shijuar për shumë gjatë. Është ajo ëmbëlsira që sjell kujtime shumë të bukura. Kemi rallë këtu përfunduar le të themi supën. Kemi rraur të bardhat e vezëve. Kështu dhe do të shtoj tani dhe të verdhat. Pra i rrahim deri në një pikë të caktuar, jo të bëhen shkumë që kur përmbys tasin, ajo shkuma nuk bie, jo ashtu, por të jetë në trajtën e shkumës. Që mos na, po, sepse bardha pritet zakonisht dhe këtë e bëjmë që mos na pritet e bardha. Këtu kam edhe lëngun e 2 limonave. Dhe pak, në qo se gjenë vetëm lëngë. Po, po. Ja, në antët e nxerës marim lëngun. Po. Se më duk pak e vështirë, me e shumë për bërë sa ka edhe në për masa sigurisht të vogla. Ja, kështu, edhe kjo bëhet që kur të shtosh masën në të nxere të mos pritet edhe të marrat të ngjyrën e bukur. A masaj na të vjen, Ida, në qovë se ndodhë që të pritet supa në këtë pikë. Po, po, po. Ajo shijen e ka shumë të mirë, po vizualisht nuk është e këndshme. Por ne kemi bërë një lidhje shumë të mirë dhe nuk ka arsye që mos të na... Jo, nuk ka rrezik kur e përgatit ti. Flas për ne të tjerët. Më ndodh edhe mua, më ndodh. Tani do të shtoj edhe kripën, do krip sepse nuk... Është shumë qetësuese kur thua më ndodh edhe mua.
kjo për të çliruar të gjitha ne që kur na ndodh, mendojmë që nuk jemi të zonjat në kuzhinë. Mund t'i ndodh kujdo. Edhe një zonje që gatuan minimalisht 5 apo 7 receta në ditë, siç është Ida. Dhe këto ditë sidomos me bukët e Pashkës. Kam bërë bukë Pashke pa fund. Ida, do t'a bëjmë lidhjen tani? Apo do të shkojmë në publicitet edhe kur të kthehemi? Po, sepse do të zjej edhe pak sallata që të zbutet totalisht. Mrekulli. Atëherë, një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në këndin e kuzhinës, por kemi edhe të ftuar sot që do të krijojë një atmosferë shumë të këndshme. Në vilën e News 24, me dy receta të shkëlqyera sot, magjerica, me shishmja që mund gatuani ndonjëherë. Ida na sjell recetën dhe e ka treguar në detaje gjithë sekretet e saj se si të realizoni magjericën perfekte. Dhe nga ana tjetër, do të gatuajmë pasta sy. Pa e trazojnë, do shtojmë, kjo është e lidhur, nuk ka nevoj për... Dhe është e trash si suk, nuk është e se duhet që tjetë të të ngopi. Ta hishme njëherë bruna, që mos të më ripar asë në të ngrotë, sepse nga shkëputet. Pikërisht, ka marë trajten perfekte dhe është gati për të shërbyer. Pas këti momenti, ne do të fokusohemi tek pastat sëm. Edhe pak... Edhe, ta shërbim të mam. Po, po. Nëse nuk e mbush me maj, ti nuk shuhet. Pra në qovë se nuk shkom shtu. Ashtu. Atëherë, ta sill tavën këtu. Po. Nxora pak vezët. Shumë mirë ke bërë. Ato që përgatit atje, si u bën. Pra në qovë se kujtoni vezët që Ida solli dje si propozim për të realizuar vezët e Pashkës ortodokse për të gjitha ata që do t'i përgatisin nesër, sepse një pjesë ka ndodhur që i kanë gjyrosur, i kanë kuqur ditën e enjte, por ndodhë që shumë t'i realizojnë edhe ditën e shtunë. Ida zgjodhi këtë herë të sillte në vëmendje vezë të cilat i realizoni në mënyrë plotësisht natyrale, me pangjar, me spinaq, me kurkuma, dhe ishte një dekor fantastik, edhe kjo që po shikni tani foto realizuar për Balkan Web. Ajo foto është pikërisht me vezët të cilat ne i kemi këtu në dryezën tonë, mori cipat e qepës dhe i preu në formë të... Po, mi pas kanë marë ato të bukurat. Ti pas kanë marë, po, normalisht. Ja ku është, është kjo këtu, për shumë që duket që është realizuar si pas metodës shumë originale, me letra dhe cipa qepet, të cilat i preu në 4 orë të vegjel fare, dhe më pas vezën e luejmë pak me uj që të mund të ngjiten sa më shumë cipa qepet edhe letra gjithashtu. Në një qorape gjami, qorape në nailoni, i vendosi Ida edhe i lidhi fort, dhe më pas i vendosi në një nga enët ku po zjenin vezët e tjera me ngjyrë. Dhe rezultati është ky që shikni, me relief dhe duket vërtet shumë i këndshëm edhe i bukur. Në qovë se dëshironi që ti përgatisni në këtë formë vezët nesër në shtëpin tuaj, rezultati do tjetë pa dyshim ky, ju i shihni edhe njëherë në Balkan Web ose në kanalin tonë në YouTube, Villa 24, aty ku në detaje përshkruhet gjithçka. Ashtu si që është edhe për recetën që Ida tashmë po e finalizon, që janë pasta sy. Mund të bëjmë edhe ca më kanë dalë më të holla, ca më të trasha, mund t'i bëni dhe më të trasha akoma këto piqe. Po, si pas dëshirës. Po t'i vendosni me 200 gradë për 20 minuta dhe i keni gati 20-25. Me gjithatë do t'i shikoni që nga lartë do t'ken marë në gjyrën kafe dhe do t'jen pjekur edhe nga lartë dhe nga poshtë, sepse janë biskota keku do më shumë ka. E drejtë. Dhe i luim në të gjithë si përfaqen, këte pas kam lënë. Para praktisht Ida ka kërjuar një gropës në mes, që është e lexueshme edhe për mes kamerës. Dhe këtu veza, është një verdh veze me një lukë qumësht. Ta hape dhe këtu, të jetë kudo. Dhe kam një vez, një të bardh të raur, e cila po fillon të kulloj, sepse e bëra që shparë. Po, e drejtë. Kjo duhet bërë në moment, po s'ka gjë.
ta bëjmë këtu. Kjo për të evituar, jo, duhet të heqësh pak lëngun e tepër që është krijuar, sepse Ida realizoi në kohën që ne ishim në hapësirë publicitare për të fituar kohë edhe për të evituar zhurmën. Megjithatë, ju në shtëpi e realizoni më një herë edhe ja vendosni sipër që të mos keni episode të tilla. Ja, e vendosim kështu. Se ndryshe menaxhon kohën në shtëpi. Po. E rre dhe bën direkt. Dhe mendo, kur na dalin të shkëlqyra ne që kemi edhe presionin e kohës, edhe na duhet të shkëputemi her pas here për shkak të hapësirës publicitare, ju në shtëpi mund ta menaxhoni më së miri. Ida dëshironte ta sillte recetën tradicionale ashtu siç është, të paprekur, dhe për këtë arsye po i vendos edhe të bardhën e vezës, e sipërsaj do të vendos pak reçel, reçel fiku në rastin konkret. E kam gati dhe reçelin e fikut, e kam kaluar në qese. Ja, edhe këtu. Mund ta bëjmë edhe me një lug, thjesht unë e doja këtë që të ishte sa më praktike. Edhe po si e ka e thënë të përgatitem paraprakisht. Se ndonjëherë kur i bie shkurt, e të del gjithmonë të del më gjatë. Po pra, ndonjëherë gjithmonë. Gjithmonë kështu është. Po i shohim të gjithë përbërësit me të cilët përgatitet pasta sy, 3 vezë, 150 g sheqer, 150 g gjalp, 3 lugë mjalt, 500-550 g miell, 2 lugë pluhur pjekës, reçel dhe një kokër vezë. Të bardhën e rahim më vete për të vendosur si për biskotave, ndërsa me të verdhën i lyem biskotat paraprakisht. Dhe tani po japim prekjen e fundit. Që është? Reçeli në mes. Reçeli në mes. Edhe më duke sigur janë në shtëpit e zonjave që na shohin tani dhe i të gjoj të thonë asa të mira kanë qënë, po ku bëhet më pasta sy si ajo që kemi shijuar ne dikur. A ishin përbërësit atere, nuk e di se çfarë i bënte aq të mira. Po provojini një herë se ndoshta dalin po aq të mira si ato që keni shijuar dikur. Dhe ja kështu, vendos edhe te kjo tjetra, por duhet që të heq pak të bardhën, se ra shumë. Dhe këto do t'i vendosim në pjekje, mund t'i bëjmë edhe më të trasha, mund t'i bëjmë edhe më të holla, si të keni dëshirë, fundja për shpinë, po i bëjmë për shefin tonë. Pikërisht. Dhe do t'i përshtatemi shijeve të gjithë familjes. Kjo është më e rëndësishmja, pavarësisht propozimeve që ne sjellim, ju i përshtasni aty ku duhet dhe aty ku mund të përshtatet. Se ka disa receta në të cilat nuk ndërhyn dot, por kryesisht receta që Ida e sjell, ju mund të vendosni prekjen tuaj në një erës ndryshe, në një përbërës ndryshe, diçka të hiqni e diçka të shtoni. Të lumshin duar, Ida, e mrekullueshme si gjithmonë, edhe sot me këto dy receta, ne duhet të vendosim pasta sy tani pjekje. Në pjekje, edhe do të kemi disa fëmijë këtu që do të lumturohen shumë. Teksa shijojnë këtë recet që me siguri prindrit e tyre e kanë dashur. Po vendos në pjekje unë këto më një herë që ti shijon edhe vendosësh. Në pjekje unë ndërkohë do doja që të sillja në vëmendjen tuaj një vajzë të re e cila ka braktisur profesionin e saj për t'u kushtuar pasionit. Ajo bën qirin me dyll blerte. Qirin natural, jep një formë fantastike, janë ekologjik. Të mësojmë për historinë frymëzuese të saj. Ana Kuçi është një vajzë re që braktisi profesionin si menaxhere bankare dhe financiare, flaku tutje diplomën universitare për t'ju përkushtuar një pasioni të rrësisht të ndryshëm nga sjellja e parë. Tek puna që kam qenë nuk ndihesha e plotësuar. Unë kam mbaruar për menaxhim bankar dhe financiar, por që nuk ishte ajo që unë doja. Në periudhën e karantinës, unë fillova reflektova mbi atë që unë doja të më përmbushte. Tani më ndihem me përmbushur dhe ndihem shumë e lumtur në këtë që unë po bëj. Gjithë ditën, Ana e kalon me qirinjtë e saj. Krijimi i tyre për të është një punë me kohë të plotë dhe që ajo e bën me pasionin më të madhë. Është një punë full time, më pëlqen të jap 200% që në tim këtu. Nuk kam menduar që të ketë shumë djenja tek një formë, si që është dora një nëne duke mbajtër fëmijën e saj, një arush, një çifti përqafuar. Këto qëri nuk janë vetëm vepra të vogla arti, por edhe objekte shumë kurative, pasi bëhen me dyllin e bletës, i cili njihet për gamën e gjerë të përfitimeve shëndetësore dhe emocionale. Është më natyral në të gjithë qirinjtë e tjerë, është shumë i pastër, ka benefite të marrë numërta,
duke filluar benefite shëndetësore, antibakteriale, antimikrotik. Është një ndihmës i vërtet i shëndetit ton. Ana është një vajzë ndrojtur, pak e mbyllur, por me një botë shumë të bukur. Në fëmijërinë e saj, si një emigrant e rikthyer në vendlindje nga Greqia, e ka vuajtur shumë nga çmimin e shokëve të shkollës për shkak të theksit gjuhësor. Kjo e bëri shumë të tërhequr dhe e la pamiq. Por falqirinjve, ajo ka gjetur një mënyrë se si të komunikoj me botën, ku njerëzve u përcjell dashurinë e saj gatuar me duart e njoma. Më pëlqen shumë të kem marrëdhënie me klientin, më pëlqen t'i shoh, t'i njoh edhe të dëgjoj prej tyre. Prandaj më pëlqen më së shumti ta dorëzoj vetë pakon parasin. Shpirti i Anës derdhur në qirind prej dy liblete, bën që dashuria që ajo jep për to, t'i kthehet shumë fish. Tani, ajo nuk e shikon këtë gjë si një punë, por mënyrë jetese, një zgjedhje që i ka ndryshuar jetën. Kjo është pjesa më e bukur që mua më mbush edhe më plotëson, pasi janë shumë të bukura, janë shumë të kënaqur. Gjithmonë më falenderojnë për atë që kam bërë edhe kam dërguar. Rasti më i veçantë ishte kur para pak ditësh ndodhi, kur një vajzë më tha, a mund të përshafoj pak? Ishte aq e lumtur për atë që i dhash, i pëlqyen shumë detajet që kishte. Edhe thash pse jo patjetër. Ishte shumë ndjenjë veçantë edhe shumë e bukur.